Ishtë drejtori i policisë së shtetit Gledis Nano një dit pasi u shkarkua nga detyra me ante një letre ka për kolegët, drejtuesit dhe ekspertët e organizatave partnere ndërkomtare, përfajsuesit e medjave dhe antarët e komunitetit. Nano ka përshkruar gjisa nga pikat me sfida që është përbalur gjatë drejtimit të policisë. Si ndërmen se gjende shapikërish në momentin e duhur, kur besova edhe më forcë se së bashku në apriste një udhas pak e letë, me sfida jo të pakta, por që mbi të gjitha, sot mendoj me bindje të thellë se ja vlente vërtet që ta përshkonim atë së bashku. Ndër të tjera i shkruan se gjëja më e ndërlikuar në jetë është të kesh frikë, si shembull, sjell një thënie të Shimon Peres. Gjëja më e rëndësishme në jetë është të guxosh. Gjëja më e ndërlikuar në jetë është të kesh frikë, por më e zgjuara në botë është përpjekja për të qenë një person me moral. Gledis Nano thekson se personaliteti nuk mund të ndërtohet me postin, por për këdo është të rëndësishme që periudat e përkosh të jetës, tim byll me nderë dhe vlerësim. E kaluar është ajo dritare që na përcjel vetëm të vërtetën, atë të vërtetë për të cilën na del të gjithve si dhe tyrë të punojmë e të sakrifikojmë jo pak nga jeta jonë, ashtu si që thote dhe konfuci i madhë, se fitoria jonë më e madhe nuk është të mos bijem kur, por të ngrihemi sa herë që bijem. Një vëmendje të veçan të jepe dhe familjes, duke thënë se e kam bështetur në këtë periud të ngarkuar, por edhe gjatë karierës në polici, pasi her pas here, nuk ka qenë pran tyre për shkak të angazhimeve në punë. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.